dove dheu të zje fara të të gjithë lojeve për shijimin beko edhe këto fara, së bashku me frutat e mbryshme, dhe ata që marrin pjesë për tyre shenjtëroj, për lavdin tënd, për nder dhe kujtim të lidhjes trupore të Zotit tonë Jezu Krist, dhe jepo e mirë atyre që i kam mirëkuar ato, dhe atyre që festojnë kujtimin, dhe gjithë sa kërkojnë për shpëtimin e të frymit e të mirë të përjeshme, me ndërmjetime të zonjës së ndërmjetime të mirë e tërës, tani e vërën e jetë dhe jetën të nuk lejojnë. Keni një urim? Një urim për shqiptarët? Po, ju uroj të gjithë shqiptarët që janë të bashkuar me zëmrat e gëzuara, o Zot, dhe shëndetin mbi të gjitha. Në mbarësi. Gëzuar. Unë jam muslimane dhe i festoj dhe Krishtlindjet, se janë të Zotit, e edhe barjamin e këto. Çdo vit i kam qenë 10 vjet në Itali, kam vajtur edhe te papa. I besoj të gjithë. Jemi njerëz të Zotit të tërë. Keni një urim për shqiptarët? Për shqiptarët? Se ne këtu në Shqipëri kam lindur unë. Shqiptarët kanë ndryshuar tani një çik. Nuk e kanë atë të parën. Prandaj që duhet njeriu të besoj Zotin. Çdo vit. Keni një urim për shqiptarët? I uroj gjithë shqiptarëve gëzuar Krishtlindjet dhe paçi ditë sa më të lumtura dhe më të mira. Ju faleminderit. Faleminderit. Keni një urim për shqiptarët? Dhe sa më barë dhe tjerë sa më mirë. Qa tjerë? Shiro, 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 Shi
Thank you.